Përshëndetje miq të Almanartit. Çdo fillim të javës ne do të publikojmë një përmbledhje të shkurtër të gjitha aktiviteteve të javës që lan pas, si dhe një përmbledhje të shkurtër edhe të aktiviteteve që presim këtë javë. Përshëndetje dhe ja ku jemi sërish me çka pam java në fokus, java kaluar dhe java në vijim me Almanartin. Java që kaluam ishte java e parafundit e dhjetorit dhe kjo javë është java e fundit e dhjetorit, cilat janë të dyja javë të mbushura me aktivitete festive në kuadër të festës së Krishtlindjes dhe të festës së natës së vitit të ri. Jemi munduar të japim sa më shumë evente, duke nisur nga teatrot, filmat, koncertet që kanë qenë thuajse në çdo qytet të Shqipërisë, dhe më pas dhe me jetën e natës dhe muzikën live që ka qenë në barët dhe lokalet që juve ju pëlqejnë më shumë ti. Disa nga teatrot e javës kaluar që ishin më interesante ishin Zbulimi tek Teatri Kombëtar, nga data 18 deri në datën 21, shfaqja Gjithçka rreth thivit të Teatrit Metropolit, nga data 19 deri në datën 21. Ishte një shfaqje e re që ka nisur në qytetin e Elbasanit, Testamenti i Ri, një komedi të teatris Kampa në Elbasan, dhe gjithashtu ka patur dhe teatr për fëmi, Krishtlindjet në qytetin Dua të Klea Huta Akademi, teatri për fëmi bëu Trim Pinguin i Vogël të Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Sva i Vogli, apo dhe Teatri Fuqia Dëshirave të Teatri Aleksandër Mojsiu në Durrës, ka Teatri Shëtitës Çajupi. Se përket muzikës, ka patur disa koncerte si Shpirtin Klarinet e nga Zhani Stringa të Teatri Anton Zakoçeopi në Korçë, koncerti Tinguita Dheot në Shkodër, varietetet Gaspacho më Shkodër nga data 18 deri në datën 21 të Teatri Miqeni në Shkodër, koncerti Orkestra e Harqeve Korçë të Teatri Anton Zakoçeopi në Korçë, koncertet e ndryshme të mbajtura në qytetin e Durrësit, koncertet të ndryshme të mbajtura nga artistë ndryshëm në Shkodër, Tiranë, Korçë, Durrës e shumë qytete të tjera të Shqipërisë. Java e kaluar ishte gjithashtu java e festivalit të 62 të Radio Televizionit Shqiptar dhe mbajtur nga data 19 deri në datën 22, ku shpallën fituesit e saj. Gjithashtu ka qenë dhe java ku ka qenë The Rock the Rock Festival, datën 22 dhe 23 me këngëtar të muzikës rock, duke nisur nga Eugen Bushpepa, Jericho, Urban Band e të tjerë në qytetin e Gjirokastrës. Një nga eventet më të rëndësishme të Teatri Operës dhe Baletit ka qenë baleti Arthyrsit e Teatrit Operës dhe Baletit, i cili ka qenë i përshtatur dhe për personat që nuk shikojnë. Një event shumë rëndësishëm i cili ka patur sold out bileta ditë më përpara dhe ne kishim pamundur të shkonim ta shikonim, por ishte kënaqësi të dëgjonim që ka patur një interes kaq lart dhe për KZM dhe Berg Botime për punën e mirë që ka bërë. Se përket filma, ka patur disa filma, kryesisht kanë qenë fokusuara tek Krishtlindjet edhe festat. Gjithashtu është dhënë filmi Sofia tek për Forumotekën tek Kodi në Kryeministri. Se përket ekspozitave, ekspozitat vijnë të hapura që prej disa kohësh. Vlen të përmendet ekspozita udhës të Galeria FAB, ekspozita kioska arkitekture përkohshme dhe midiset jetesë shqiptare e publikuar tek Biblioteka Publike Marin Barleti në Shkodër, ngjyrat e Shqipërisë nga Bajram Ato në Vlorë, ekspozita Kod 2 të Galeria Artit në Tiranë, të prekësh padukshme retrospektiv nga artisti Bujar Luca pran Kod Kryeministri, apo ekspozita Overlords nga Kris Drago të Galeria Gurgur në Petrel. Ekspozita e re që është hapur ka qenë ekspozita për 110 vjetorin e lindjes së Petro Markos te Biblioteka Kombëtare në Tiranë. Se për këtë tregjeve festive ka patur disa ku vlen përmendën Creative Market i mbarë të rruga Konturani nga Creative Industries Tirana, pra e bashkisë Tiranë, apo dhe Christmas Market i mbajtur pra të Hotspot Tirana. Se përket librave, ka patur disa evente promovuese libra, si promovimi i librit Komplotin nga Bimblushit e Libreria Adrian në datën 20 dhjetor, klubi i librit Ivane për librin Meditimet nga Marcus Aurelius, dhe gjithashtu lexojmë librin Babagjyshi po vjen nga Rovena Rozhani te Kryeministria pran Kodit. Gjithashtu dhe një event interesant që përmban nga HBS në bashkëpunim me IAKS-ën, janë dhe takimet, si që ka qenë takimi me datën 18 djetor, mi kontratën sociale me natyren e përbashta lumi demokracia e mbajtur të Destil Creative Hub në Tiranë.
Se e përket jetës natës, ka patur pafundësisht evente dhe kryesisht aty është fokusuar dhe Alma Nardi, duke i përditësuar çdo ditë eventet në lokale dhe bare që ju frekuentoni më së shumti, ku eventet e të rëndësishme ka patur pran Perla Tattoo Bar, Tiki Bar, apo dhe lokale të tjera jashtë Tiranës si në Korçë, që cila ka qenë fokusi i pushimeve për Krishtlindjet, apo dhe në lokale të tjera në qytete si Shkodra, Durrësi, Vlora, Saranda, apo dhe qytete më të vogla si Prenjasi, e qytete të tjera që ju mund të ndiqni tek Alma Nardi. Sa i përket javës së fundit të vitit, ka patur disa planifikime eventesh të ndryshme, duke nisur me teatrin, Teatri Martesë me Kushtet tek Teatri Kombëtar në datat 25, 26 dhe 27 dhjetor, ku luan Olta Daku dhe Gazmen Gjoka. Në Teatrin e Korçës ka qenë shfaqja Ku do të vesh ti, dhe shfaqjet e tjera janë shtëpiakët dëshpëruar tek Pallati Kulturës në Lezhë në datën 27 dhjetor, ora 18, pran Pallatit Kulturës Det Ndue Lazri. Gjithashtu do të jetë shtëpiakët e dëshpëruar në kryeqytet tek Teatri Eksperimental nga data 28 deri në datën 30. Dhe gjithashtu do të jetë Jezu Krishti Superstar, cila do të mbahet pranë në sallës së teatrit kombëtar në datat 27 deri në datën 30 dhjetor. Sa i përket koncerteve, thuajse në çdo qytet të madh apo të vogël të Shqipërisë do të ketë mbrëmje festive, ku mbrëmje të veçanta do të ketë në qytetin e Shkodrës dhe të Korçës, duke qenë dy qendra të rëndësishme, po nuk mungon as Tirana, Durrësi, Vlora dhe qytetet e tjera. Gjithashtu do të ketë koncerte nga këngëtarë të ndryshëm në qytete, kështu që ju ftojmë të ndiqni tek Alma Nardi se si ne e promovojmë aty çdo ditë. Sa i përket librave, do të zhvillohet klubi feminist i librit për librin Vendi ku nuk vdiset kur nga Ornella Vorpsi në datën 29 dhjetor, ora 18, pra bibliotekës Musineko Kalari në Tiranë. Se e përket stand-upeve, do ketë disa stand-upe nga data 25 dhe 26 pran Corner Comedy Club dhe stand-up comedy me Denisa Olajt e New Irish Pub në Tiranë në datën 27 dhjetor. Ekspozita interesante që do të nisë në qytetin e Shkodrës është ekspozita Gjyqe të Muzeu i Fotografisë Marubi në Shkodër në datën 29 dhjetor. Gjithashtu një aktivitet shumë i bukur do zhvillohet tek Shkodra Art House në Shkodër, quajtur Vjeti, i cili është aktiviteti përmbyllës i vitit, e cila do të jetë me prezencën e botuesve të ndryshëm që kanë bashkëpunuar bashkë me Shkodra Art House, e cila do të jetë në datën 30 dhjetor në qytetin e Shkodrës pranë Shkodra Art House. Sa i përket natës vitit të ri, janë të rregjistruara mbi 70 evente që do ndodhin në lokale, në restorante, në qendrat e qyteteve në të gjithë Shqipërinë, duke nisur nga Tirana në të gjithë Shqipërinë, cilët mund të informoheni duke klikuar pranë Alma Nardit. Java e fundit e vitit është të mbushur plot me aktivitete dhe ka një rëndësi të veçantë për gjithë sepse festojmë mbylljen e një viti, sidoqoftë i këndshëm apo pak i vështirë për gjithë. Shpresojmë që të qëndroni me ne, na dishni, të shikoni eventet që ne promovojmë. Falenderojmë shumë që na keni ndjekur dhe shpresojmë që bashkëpunimet tona të jenë më të fruitshme dhe kontakti jon të jetë më i drejtë për drejtë në vitin e ri 2024. Ju faleminderit dhe ju urojmë festa të gëzuara të gjithëve.